Shkencëtarët po studiojnë nëse macet portokalli kanë vërtet personalitet veçantë. Prej vitesh në rrjetet sociale dhe mes adhuruesve të maceve qarkullon ideja se macet portokalli kanë një karakter të veçantë, shpesh të përshkruar si lozanjar i çuditshëm apo i papërshkrueshëm. Tani shkencëtarët po shqyrtojnë nëse ky stereotip ka ndonjë bazë shkencore, edhe pse kërkimet mbi lidhjen mes ngjyrës së qimes dhe sjelljes së maceve mbeten të kufizuara. Disa studime sugjerojnë se njerëzit kanë më shumë gjasa t'i përshkruajnë macet portokalli si më interesante, krahasuar me macet e ngjyrave të tjera. Sipas studimeve mund të ekzistojnë edhe arsye biologjike që lidhen me gjenet përgjegjëse për ngjyrën e qimes dhe disa tipare të sjelljes, megjithse kjo hipotezë ende nuk është provuar plotësisht. Shkencëtarët theksojnë se çdo mace është një individ më vete dhe nuk ka prova përfundimtare që të gjitha macet portokalli ndajnë të njëjtën personalitet. Megjithatë, interesi i vazhdueshëm për këto mace mund të ketë më shumë bazë shkencore se sa mendohej deri më sot. Një studim i fundit po përpiqet të zbulojë se çfarë i bën macet portokalli të dallohen, jo vetëm për ngjyrën e tyre karakteristike, por edhe për reputacionin që kanë fituar ndër vite.